Opozita është bashkë dhe në një mendje. Shrefedin Shehu është alternativa e djathë që do t'i jepe dibërës në zgjedjet e një mbëdhjet shtatorit. Aleatët historik për tia republikane, Lëvizia për zhvillim komtar dhe ajo ambientaliste agrare, konfirmuan për njës 24 se kandidatura është konsensuale, pas bisedimeve me kryo opozitarin Nullë Basha. Fatmir Mediu i kontaktuar nga ne u shpre. Shërëf Shehu është një figur intelektuale që përfajtson traditën e Dibrës për do t'i kthejë digniteti, ne e mbështesim atë pas një diskutim. Sherefedin Shehu është një ekonomist shumë i mirë. Agron Duka e shë Sheun si një kandidatur për te politikës. Sherefedin Shehu është një rime integritet. Këto nuk janë zgjedhjet politike, do të votoja edhe po të isha i kahu tjetër. I kam thënë bashës dhe akortësin time për këtë kandidatur. Për dësha shehin zgjedhjet e njëmbëdhjet shtatori do të janë një test për zgjedhjet e arshme parlamentare. Sherefedin Shehu është zjedhje shumë e mirë, të nëzirët peshkopia nga lumi ku e zhytën. A ishtë një profesionist, votimi një mbëdhjet shtatorit do të jetë një pikë thesë, do të jenë një test për zjedhjet e përgjithshme 2017. Sa kaq fronti opozitar të djathtë është bashkuar edhe Alianca Kuqezi. Të largojmë bregrisurit Shukri nga Shqipëria. Dibra testi i parë për rotacion politik dhe fronti antirama do të fitojë Bashkinë e Peshkopis. Tubime masive në Dibër deri më 11 shtator. News 24 mësoj gjithashtu nga Selia Blu, se në kryet të fushatës elektorale për Dibrën, do të jetë nën kryetari demokrat Edi Paloka.